Kapnim një temë që lidhet edhe me një iniciativë ligjore që ju bët dhe me drejtë ju drejtua gjykatës kushtetuese e cila ju dha një përgjigje, ndërkohë është një nga momentet më delikate, ndërsa regjeron më mundson dhe pamjet e takimeve të Zotit Basha në Fier po marr një rast sepse pak a shumë është e njëjta gjë. Duket që majoranca është kapur te ky element, duke u akuzuar se po bëni fushat, duke shkelur rënd masat anti-Covid, zoti Mediu. Është padyshim që nuk ka asnjë gjë për ta kuptuar që këtu është në shkelje, sepse rregullat janë të qarta. Nuk po them se pala tjetër nuk i shkel, por pyetja është, zoti Mediu, ta i shkelim pak. Duhet kuptuar, sepse duhet ndjekur fushatë, fatkesisht media është e pa fuqishme për të, le të themi, për të parë, këto janë pamet që vinë nga Partia Demokratike, pamet që vinë nga Partia Republikane, pamet që vinë nga Partia Socialiste. Kemi ardhur te ajo pikë, po? Që Edi Rama, jo vetëm nuk gjitha palet e bëjnë këtë. Jo, absolutisht. Ja, këto pame nuk i kemi filmuar ne, janë të Partisë Demokratike. E para njerë, ju keni të drejtë në delirin për të marë pjesë çdo aktivitet Partisë Demokratike, sepse nuk ju pengon njeri. Të aktivitetet e Partisë Socialiste, po, ta themun, rrethohen me bodyguard dhe me policë gjithë perimetri, janë 100 metra larga aktivitet, nuk hyni dot, dhe këta keni të qartë dhe po tentoni. Çdo gjë është e përgatitur dhe edhe një skenë e përgatitur nga ana e Partisë Socialiste. Po ju po më thoni, zbatohet apo nuk zbatohet? Jo, këto e konstatoj që nuk është zbatuar pak në ato rregullore, që ato që ju kërkuan në gjykatë kushtetuese. Atëherë po ja u them pse e kërkuam, por unë po ju them që rregullore është shkelur nga ana e kryeministit i parë. Sepse thuhet që nuk lejon takimin partijake më shumë se 10 vjet apo jo. Po. Dhe është shkelur nga zëvendës ministri, e cila është kryetari i këtij komiteti e para. Pastaj është shkelur në mënyrë të vazhdueshme nga kryeministri, nga parlamenti e kështu me radhë. Dhe këtë e kanë bërë qëllimisht sepse nuk bëhet rregulli për distancimin social apo mbajtjen e maskës, por kufizimi i pjesëmarrjes, vetëm për të karantinuar opozitën. Por këta qytetarë që dalin, edhe në rrisprjen e tyre do të thotë se sa i madh është dëshpërimi. Ja, por dhe e dini shumë mirë zoti Mediu që për ju pse nuk i bëni ju këto takime? Nuk rimblini dot ju këtë një në këtë formë jo, nuk i kam parë partinë. Unë i kam bërë përpara se ti bënte Basha. I kam bërë Shkodër, i kam bërë Fier, i kam bërë gjithandaj. Në qoftë se shqiptarët nuk do kuptojnë që pandemia më e madhe është pandemia e krimit dhe korrupsionit të Edi Ramës që po shkatron në themel interesat e këtij vendi, familjes shqiptare dhe fëmijëve dhe të ardhmen e Shqipërisë, ne nuk kemi kuptuar asnjë gjë. Po aty mund të infektohen me 10ra njerëz zoti Mediu, se është vështirë ta thuash çështjen e ku diun Rama, armiku i demokracisë të gjitha këto, po aty mund të infektohen. Jo, është vështirë, unë them që është lehtë ta thuash, domethënë. Po dakor, po e them dhe unë, po ata njerëz që infektohen, nuk mbani përgjegjësi. Unë mendoj që do të thonë në një shtet lirë demokratik përgjegjësitë janë dhe personale, dakor? Rrisjet merren në mënyrë personale. Por pandemia më e rrezikshme është pandemia e cila vret lirinë, vret besimin, dinjitetin e njerëzve, pandemia që shkatron ekonominë dhe pandemia që largon pafundësisht shqiptarët nga Shqipëria. Do të ndër, kjo është ajo që është më e rrezikshme sot për sot. Dhe po t'ju them ne, do të nëse ne do të mbyllemi brenda, do karantinohemi nga urdhrat e Edi Ramës, të cilat janë tërsisht antishkencore dhe nuk ka asnjë bazë mbi cilat vendosen, edhe pse gjykata kushtetuese kërkoi një vlerësim nga komiteti i ekspertëve, nuk e bën, po ju them që ne do të vuajmë një pandemi shumë të rëndë. Dhe nuk jam unë që e them, ka dhe ekspertë tjerë, po ju them. Ju mendoni që Partia Socialiste nuk është në gjendje të bëjë këto takime? Ore, Partia Socialiste ka madhe. Partia Socialiste ka zgjedhur strategjinë e saj dhe po ju them që takohen kështu. Shiko kandidatë të tjerë të Partisë Socialiste, të cilët marrin takime me qindra dhe mijëra banorë, do të bëjnë takime. Zoti Mediu. Por në media ju bien vetëm atë që duan për dinjyrës. Të jemi drejt për drejtë. Po. Ju mund jeni shumë herë më efikas në këtë bisedë që ne po bëjmë, sesa këto pamje që çfarë tregojnë këto? Se ky është çfarë është demonstrim forca apo çfarë? Jo, këto tregojnë një që qytetarët shqiptar kanë vendosur të ngrihen dhe mos pranojnë Edi Ramën. Kjo është e thjeshtë. Qose ju mendoni që ne do bëjmë fushat virtuale. Këto janë të organizuar nga një parti politike që është shumë ekollashme ta bëjë një. Nuk janë parti politike, ata janë qytetarë. Po dakor, do janë pjesë dëshpërim, një pjesë në shpresë. Qose ju i konsideroni dhe anëtarë të partive politike se janë do njerëz miop që nuk kanë vlerësim për jetën e tyre, për sigurinë e tyre, nuk kanë vlerësim për atë çka duan për të ndërtuar një familje të çëndosh, ekonomi të çëndosh. Përgjegjësia është personale, kushdo e mban përgjegjësinë atë që bën. Por është e pa imagjinueshme që unë ta quaj këtë takim, është pak e vështirë ta besoj, nuk po them e pa imagjinueshme që ky është një takim rastësor. Njerëzit dolën se për të pritur zoti Basha. Zoti Basha kanë 8 vjet që aty e kanë. Unë po ja them që është unë po ja them që është rastësor, sepse nuk është tek vendi ku do bëhet takimi. Është organizimi njerëz që marrin vesh që vjen lideri opozitës në takime dhe ky nuk është takim siç kemi bërë ne.
Me Zotin Berisha kemi pasur, do thonë, pjesëmarrje të jashtëzakonshme, nuk hynim dot. Pra do po ja them, ky është fryma e njerëzve cilët duan patjetër të ketë ndryshim. Dhe nuk mund t'i mbaj dot Zoti Basha, as Partia Demokratike t'i kufizoj dalin. Çfarë do i themi qytetarë? Mos dilni ju që të merrni pjesë në aktivitete? Jam dakord, po këtu ke edhe shikoj problem. Edhe Zoti Mediu, ke Zotin Baçi dhe Zotin Alibej, ish ministër që është pa maskë. Duhet gënjejm si gënjen Rama. Jo, dakord, më kjo është pamje, nuk ka nevojë, ne po bëjmë bisedë bashkë, nuk fare thjesht. Pra, jo, në Rama se Rama takimet e Zotit Trump që ishin pak a shumë, nuk po them, po ishin ndryshe nga Bideni ku kishte me qindra njerëz, ishin pak të maskuar të gjithë. Ju i mbani mend takimet elektorale të Biden? Po, pjesa më e madhe tyre. Ndërkohë këtu pak të minimalisht maska duhet ishte, nëse ka një lloj kujdesi. Por kjo është kujdese, a ndoshta mos do të thënë në kundër. Zoti Basha, Partia Demokratike dhe gjithë aleanca ka bërë thirrje të vazhdueshme për respektimin e të gjitha detyrimeve që vijnë për të parandaluar Covidin. Fillimisht, po. Respekt të mendimit. Duket që ajo thirrje po zhbëhet me këto pamje apo jo? Po mirë, juve mendoni që Zoti Basha duhet kthehet nga takimi, mos takoj qytetarët, sepse do të thonë janë këto pamje? Duhet ta lëri takimin, mos ta bëj. Nuk duhet të komunikoj me qytetarët. Zoti Basha të paktën të bëj takime si Zoti Rama, me ato town hall-et e veta, nuk është se ne s'kemi përvojë tani. Un nuk do rria një ditë bisedoja me Zotin Bashën që do sillet si Zoti Rama. Me mashtrimet, me fyrit, me sharit për buzit që bën Zoti Rama. Në raport me përcjellje mesazhe dhe kisha, jo për stil. Po është politika virtuale, më. Nuk është pronë as e Bashës, as e Edi Ramës. Politika në demokraci është pronë e qytetarëve. Po mirë, kemi një shkelje. Nëse ju mendoni, do bëjmë zgjedhje ku të flasim në mënyrë virtuale, pa kontaktuar me njerëzit, pa i dhënë shpresë dhe besim apo pa dëgjuar vlerësimet e njerëzve, ne nuk bëjmë as më shumë as më pak një lojë e cila është një bufonat që nuk i shërben asnjë qytetari. Qytetari do të di për atë mendim që ka opozita, do të di se ku e gjen veten programin e opozitës, do të di se pse duhet të jetë bashkëqëruesi këtij ndryshimi që kërkon Shqipëria, duhet të di realisht do të thonë se ç'duhet ndryshoj sepse nëse shikon të keqen e qeverisë, ka nevojë të prek dhe atë që është propozimin për të mirën e snesmes në raport me opozitën. Dhe unë mendoj që është normale që duhet të ketë aktivitete elektorale. Kufizimi është bërë me qëllim politik, nuk është bërë me asnjë qëllim tjetër. Pra, njerëzit që është Në që si ka mundësi që një kryeministër e shkel vetë ligjin që ka bërë vetë, dakord? Si ka mundësi një parlament e shkel ligjin që ka miratuar vetë? Si ka mundësi që një kryetare, një komiteti teknik e shkel vetë ligjin që, urdhin që kanë nxjerrë? Ma thoni pse? Ja, sepse ndjen veten mbi ligjin, mbi urdhrin, dhe kërkon të imponohet tjerëve, po jo vetes vetë. Po në qofë se e shkel kryeministri, atëherë kjo nuk do të thotë që ta shkel dhe lideri opozitës. Ore, lideri opozitës është në drejtën e ti për të bërë fushatë elektorale. Është me maskë, i bën thirje për distancim sociale të gjitha. Kjo është puna që ka lideri opozitës. Lideri opozitës nuk është policë. Po thoni që përgjësia është atyre njerëzve, jo e liderit për opozitës. Ore, në një shoqëri demokratike, pjesëmarrja në aktivitet politik është çështje vullneti personal. Në raport me respektimin e masave kundër Covid-it është një përgjegjësi personale apo jo? Po. Mirë, zoti Mediu, kthehemi pak edhe tek debati për vaksinat ruse dhe kineze. Cili është opinioni juaj se ka rëndësi që qytetarët të dëgjojnë dhe qendrimin e opozitës? Jeni dakord me këtë vaksinë apo jo? Deri Basha nuk është shprehur, prandaj po kërkoj një mendim tuaj si aleati i tij më jashtë. Ka vetëm marrëdhëniet tona janë marrëdhëniet e Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe Bashkimit Evropian. Dhe standardet tona janë standarde që trajtojnë drejt Bashkimit Evropian dhe padyshim edhe Shtetit Bashkuar të Amerikës. Pfizer-i edhe AstraZeneca janë të aprovuara nga sistemi shëndetësor europiane dhe nga sistemi shëndetësor amerikane. Dhe në këtë pikpamje unë mendoj për sa kohë ky është drejtimi ynë, ne duhet patjetër të kemi një marrëdhënie të drejtë me këto institucione për të kuptuar, do të thonë, vlerën që kanë vaksinat për rrezikshmërinë që mund të paraqesin. Po. Se nuk ka rëndësi që duhet ta paraqesin në një masë të madhe, qoftë raste të veçuara, spontane kanë bënë me jetë njerëzish. Por unë prap jam që do të thënë absolutisht, vaksinimi sa më i shpejt i popullsisë, krijimi i imunitetit sa më shpejt është gjë më e mirë që mund të bëhet. Jam unë njeriu që mund të them që vaksina ruse apo vaksina kineze është e vlefshme apo e pavlefshme. Mendoj që nuk e ka dhënë përgjigje akoma institucionet e rëndësishme europiane dhe amerikane që të kemë unë autoritetin për ta dhënë dhe do të bëja një abuzim nëse do ta thosha këtë. Por nga ana tjetër dua të them që do loja politike dhe teatri politik që po bëhet me vaksinat për të shitur në interes elektoral çdo vaksinë si vot elektorale është e turshme. Keni parë në një kryeminist tjetër të bëj këtë që bën Edi Rama? Ai bëri Trumpi se ishte në fushatë e Trumpit. Dilte që ku shkonin vaksinat thoshte, po ja bëjun vaksinat, vazhdoni seni në rregull etj. Jo, apo jo. Pra kjo është një politikë e turshme, është do anti njerëzore që bën Edi Rama. Biles thotë
do në ka vende atë parullën, Shqipëria buzqesh. Ne jemi sot në pandemi, jemi në hall dhe në vuajtje, nga njerës që umbasin jetën, nga njerës që kanë pa mundur trajtohen sot në për spitale, kostua e trajtimit të një individi me ilaçe që duhen për Covidin është rreth 2 milion lekë vjetra, trajtimi në spitalet private është 2500 euro nata, pa mundësit ekonomike të shqiptarë janë tjerë zakonshme, halet e njerëzve për të përballuar këtë pandemi shkojnë deri në shitje apo sakrifikimin e çdo lloj kursimi që ata kanë. Dhe ky thot Shqipëria po buzqesh. Ky ka quar Shqipërinë gremin dhe tani thot po buzqesh sepse s'po bien njerëzit në gremin, do të thonë ça bien, ça nuk bien. Ky është më shumë se qesharak, do të thonë është tragjikomedi gjithë kjo që bën Edi Rama.